Historia e tre vëllezërve, nga familja më e fuqishme dhe më e famshme në Indi. Familja Oberoi është sinonimi i parasë dhe pushtetit. Lidhja shpirtërore e tre vëllezërve të pandashëm. Shivai, një biznesmen arrogant dhe imazhi i perandorisë Oberoi. Ai ka vetëm dy prioritete në jetë, biznesin dhe vëllezërit e tij. और दिल back seat पे Omkara është një skulptor me pasion artin dhe shumë i përkushtuar në profesionin e tij dhe një miliarder gjithashtu. Perfect प्यार perfect शादी Rudra, në jetën e tij, do vetëm palestër, të vishet bukur, të flirtojë dhe të festojë. बनना है तो मेरे जैसा बन Djemtë Oberoi, të rritur mes luksit, famës dhe pushtetit, dhe që njihen si beqarët më të kërkuar. Bixhoz me dashurinë. Seriali më i ri në Klan. Një tjetër sukses i padiskutueshëm. हम साथ हैं तो बात है Çdo pasdite, ora 18:20, dy episode premierë, njëri pas tjetrit. Së shpejti.